Data 1 qershor ka shënuar hapjen e kopshteve. Në Vlorë kopshtet janë hapur prej mëngjesit të sotëm në respektim të masave dhe protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë. Në hyrje të çdo ambienti janë disinfektuar hyrjet dhe në ambientet e kopshtit të fëmijëve ju matet temperatura. Lulieta Fakaj, një nga drejtuesit e një kopshti në Vlorë, pranon se janë marrë masa, por numri fëmijëve mbetet ende i vogël. Edhe neve si kopësh kemi marrë të gjitha masat për të respektuar komplet, do me thënë, regullat, për të mbrojtur sa më mirë nga COVID-19. Si që patë edhe vetë, me ardhjen e prindërve, ne përsëri, do me thënë, u thamë, pavarësisht edhe ata janë, do me thënë, kanë një ori rreth se si duhet të rinë, të gjithë prindrit ndonjë në distancë, dy mësuse janë tek dera ku presin fëmijët, njëra është me dezinfektant dhe tjetra është me termometrin digital ku matim temperaturën. Njëkohësisht prindrit dorëzojnë edhe deklaratat që nuk kanë qenë në kontakte apo në ambiente të prekura nga COVID dhe kështu me radhë kemi vazhduar të gjitha grupet, i kanë marrë të gjitha masat që janë të dezinfektuara si nga bashkia, por edhe nga vetë punonjësit e kopshtit numër 10. Kopshtet kanë hapur dyert tashmë pas një periudhe 3 mujore të mbyllura nga pandemia COVID-19.